Letra e shkruar ngjall emocione dhe nostalgji. Sidomos tani në kohën e teknologjisë, kur kompjuteri dhe tekstet e shkruara virtualisht dominojnë. Vlen për juve si koleksionist në qoftë se dikush sot qohet në mëngjes edhe e dërgon një letër te ju. Au, është pasioni e madhe. Unë e loboj me shumë dashuri sepse letra e shkruar në vetë bartë diçka personale nga çdo person që dërgohet. Nëse mund të them në një mënyrë është dorëshkrimi personal. Nuk është një mesazh mekanik. Tani nuk du me një hi në hake dhe elektronike se nga njëherë shpejtësia është shumë e nevojshme, mirë po kur kemi të bëjmë me tradicionalen, gjithmonë e preferoj letrat e shkruar. Në të shkuarën jo dhe aqë të largët, mbëritja një letre, të cilën në shtëpi e sirë të postjeri, ishte ngjarje e vërtet. E tërë familja me ngazlim priste se çfarë ishte shkruar në letër. Ishte kjo mënyra e komunikimit me më të dashurit tan dhe letrat e shkruara ruheshin të lidhura me një fjongo në sirtar si kujtime të dashura. Për nga pamja, atraktivitetin e letrës pa dyshim e shton të pulla postare. Gjatë udhëtimit të letër dërgesës, ullton edhe pulla postare e cila përmes imazhit të saj, prezanton vendin e origjinës së saj. Prandaj, është e natyrshme që shumë koleksionist pullën postare e quajnë ambasador të vendit të emitimit, nga që përmes saj prezantohen bukuritë natyrore, trashëgimitë kulturore historike, pasuritë natyrore, si dhe arritjet e ndryshme në lëmin e shkencës, artit e sportit. Filatelia në një kuptim të ngushtë të fjalës është një shprehje e shoqërimit, mundësia e shoqërimit përmes interesimit të përbashkët për pullën postare. Si pasion, filatelia ka lindë normal me emitimin e pullave të para postare dhe dëshiren për t'i grumbulluar dhe kolektuar. Koleksioni, në këtë rasti pullave postare, është kulturë, është pasuri. Përmes pullave postare, ne mësojmë për historinë, për kulturën, për traditën, për florën e faunën e vendit tonë. Pra, në këtë mënyrë, përmes tyre ne e njohim vendin tonë. Në Kosovë, pullat e para janë emetuar me 15 mars të vitit 2000. Në vitit 1840, Anglia e ka emetuar pullën e parë Black Penny. Pastaj kanë vazhdu të bashkangjiten edhe vendet tjera, por që ne në këtë fush jemi paksa relativisht të ri, sepse emitimi pullave postare mund të bëhet vetëm nga shtetet e njohura. Pulla e pare postës së Kosovës është emituar në vitin 2000. Dhe një numër i vogël është i koleksionistëve në Kosovë dhe vetë kuptoni arsye nëpse që është marrë me grumbullimin e pullave postare. Edhe pse grumbullimi i pullave postare dhe të jesh filatelist është një kënaqësi e vërtet, sepse çdo pull postare në veti bartë pamje interesante nga vendi ytë, ku shënohen shumë ngjarje të rëndësishme, historike, kulturore, bukuritë natyrore, pasuritë natyrore, por edhe orientimin e shoqërisë civile në kohra të ndryshme të periudës historike. Koleksionimi është kulturë. Një njeri që koleksionon është pasioni çka do që të koleksionon. Se koleksionojnë njerëz pulla, moneda, kartolina, gjona si për shembull etnografi, e shumë llojet koleksionistave ka. Unë me shumë vullnet e me zojnë fitese me ato shoqet e filatelis, kem bo përpjekje, mos pe formojmë klubin, fatbashkësisht të formu, dash zoti shpejt dvinë edhe antarë të ri, qëllimi është i parimisht me pas fëmi që e trashgojnë se një fëmi që koleksionon mas pari nuk është në rrugë. Mandej nuk e manë celularin gjithë ditën dorë, që koleksionimi është kulturë, për shemëll pulla para qëtë historinë në një vendit, kulturën në një vendit, e shumë natyrën në një vendit,
shumë gjanat mërkullushme që në përmjet pullës një vendin e vetë. Po të ashti po presim me shpresë. E ka trashëguar nga i ati këtë pasuri shpirtrore, por në kone luftës ishin shkatruar koleksionet dhe nga dëshprimi kishte vendosur që të mos merej më me koleksionim. Por, fatmirësisht punëtorët e filatelisë e Kosovës janë bërë mbështetje që këtë kultur e këtë dashuri që vet e kishte trashëguar nga i ati për koleksionim të mos e ndalë për ta vazhdoj e për më tepër ta përcjell edhe tek gjeneratat e ardhshme. Po të ashti filatelia o artë, filatelia në veti, të është më sfolim se të në kohëm ty përsërit kur ka dalë pulla parë, si o qujtë pulla parë, e kanë qujtë Black Penny, ose si ka fillu. Po të flasim për pullën e Kosovës, unë atë dëshirë kam të flasë për punën e Kosovës, pullën e Kosovës, për punë që e bon një stafi mërkullushëm i filatelisit, është në fush Kosovë, ata kanë qenë shkak që une ju kumë këthy shumë me shumë vullnet prap filatelisë se më kanë dhonë për krahje fillimisht se mas i hupen, qysh hupen, pa ta vendosë më mas më marrë me koleksionimet nërishme si që kam koleksionu, po mandej këto shoqe andej që punojnë më dhanë një shtytje, një mirëpritje, pulla që i këshin stoqe, i sigurova me njëherë, e kështu që e ndjej vetin shumë të lumtun që kam pas fatin me komuniku, me i taku ato zojat mërkullushme. Pullën, po e deshtet, keni pasuni shpirt nore, ju hapë, rrethin e kontakteve, njëherë mërënda shtetit, të mandej mërënda shteteve fqinje e matutje. Komunikoni me botën se pulla e shë botën. Nevojitet kujdes e dashurie madhe për të qenë koleksionisti pullave postare. Për shembull, kjo fletë kushton më shtrejt se pullat. Është albumi Gjerman i Lidnerit, po kjo është në përjetësi këtu se nuk dam të ohtë mo. Pullën duhet mi pasë edhe mjetet mi vendosë tu, për shumë duhet me pasë pincet, dorëzat bardha, me rujtë se jetë njolla, që ku kur në gjithë një gisht të farë dëshmije, njëti im betë edhe pullës. Dhe thëtë pullën parimisht duhet me dashtë, me rujtë, me sistemu edhe me mbajtë mundësisht në për albume që janë mirë fillt për pullë postare. Kjo vështë dashnia ndaj kësaj pune po, e bënd të mund. Po. Sepse dënë angazhim, dënë mund, dënë edhe shpenzim, si kurse e ceket edhe ju. Po, edhe shpenzim dënë, po tash është shumë e qilume në qofë se ju koleksiononi, se ju keni shpenzu për këtë pullë. Po e keni pullën këtu, po e morët një pije, një langë, jeni knaqë për momentin dhe mësë gjysore keni etje prapë, ndërsa këtë pullë keni sa të jetë a jetë. Dhe thëtë, keni shpenzu vërtet, po e keni në përjetësi. Edhe nesër mundet me trashguaj tjetëri, vajza, djali, nipi, mbesa, une i kom edhe dy albumet, krasë timit e bëjnë një për nipin tem që e kom në Amerikë, Ronin, djalin e vëllavë. E shpresoj që edhej do t'i trashgoj, do t'i kultivoj, do t'i ketë vullnet për mi kultivu. Se po s'pate vullnet, s'pate dëshira, të nuk quat. Të parin album që e ko marrë nga jashtë teti, ka qeni Lidnerit. Më ka pas pru lovin një ndjerë fatosi. Shtu që e ko mgellë të Lidner. Oshtë album i mirë për menjet time, ruhen pullat,
për mrekulli, kalbum edhe më të bukra, më të kushtueshme. Ja, për shembull, them pullat e para të shtetit tonë Kosovës. Emisioni i parë është quajt Paqja. Mande vazhdojmë. Folëm për parës që për shembull çfarë paraqet pulla. Ja, për shembull, vesha kombëtare. Vlera jashtëzakonshme. Po. Ja, për shembull, okarina. E, kështu më radhë, unë e du pullën se pulla paraqet komplet një shtet si në nartë, si në histori, si në njështë të shquar të kombit, e, veshmbathje, lule, dhe thëtë, komplet një shtetë e pulla e paraqet. E për shembull kjo ish kryetari Ibrahim Rugova. Ja, për shembull, monedhat, numizmatika e Kosovës. Një bukuri e rrallë ku përarsiten monedhat e antikitetit. Ja, për shembull, shpallja pavarësisë ku ka dalë me dy pulla, me një blok mrekullueshëm. Ja, punt në filigran, po e zonë, artizanati. Qëka ju e një edhe ekspertit të ngushëm? Jo, po e dushëm. Tematikat e vendosura në pullat postare kryesisht janë ato të cilat janë në funksion të prezantimit të shtetit. Nga vetë fakti që pullat postare simbolizon shtetësinë e një vendi, përcaktimi tematikave bëhet në monitorimin dhe përzgjedhjen e Komisionit të Pullës Postare. Komisioni i Pullës Postare emërohet nga ministri i ministrisë relevante, ministrisë linjës, në rastin konkret ministrisë ekonomisë, i cili përbëhet prej emrave nga arti, shkenca, kultura, janë personalitetet eminente dhe njerëz të thirur për lëmin të cilën e mbulojnë. Komisioni i Pullës Postare i përcakton tematikat të cilat do të jenë në interes të prezentimit të vendit, të shtetit. Natyrisht në kuadrë të tematikave, varësisht nga fushatat për të cilat është orientuar shteti, përfshihen edhe tematikat me përshkrim të ngushtë, ndonjëherë në tërsim në ndonjë organizëm ndërkombëtar, tjera mund të jenë edhe ato pjesë e tematikave. Medalje në pullës dele dhe zarfi i ditës së parë. Në mesin e koleksioneve janë edhe zarfi i ulltuar, kartolina, kartë maksimume e tjera. Pulla postare në radhë të parë është mjet për inkasimin e tarifës postare. Do të thotë cilindo shërbim që e përdorni ju, do të kompenzoni shërbimin që posta e kryen për ju me një vlerë të caktuar. Pra, nuk emitohet vetëm një pull postare, po emitohen disa pulla postare në kuadrë të një edicioni, varësisht nga nevoja e shërbimit postar. Një emision mund të përbëhet prej një pulle, 2, 3, 4 apo 5. Për pos pulles postare, në kuadrë të një emisioni, do mos do emitohet edhe zarpi ditës parë, që është një zarp i dizajnuar, me elemente të tematikës që trajtohen brenda për brenda edicionit. Do të thotë, e marim shembul, flora e Kosovës, ose bimet dekoruese, nëse në 5 pamje të pullave postare, prezentohen në lullet të ndryshme, me dojmo se dhe zarfi duhet të ketë një motiv që po lullet të prezenton. Vullja e ditës së parë, për pos dizajnit që ndërlidhet me emision, përmban edhe datën e emitimit. Do të thot është data kura e emision, me aq pulla sa kishte brenda ti, është vu në qarkullim postar edhe është bëj qasë shumë jo vetëm për shërbime postare, por edhe për koleksionistës. Për pos zarfit të ditës parë, ekziston edhe tërsia filatelike. Tërsia filatelike nënkupton
maksimum kartën, është një panoram që në vete bartë një motiv nga ndonjë njëra pullë, apo që ndërlidhet në ngushtë me pulla postare dhe përdalim prej kartolinave të tjera, pulla vendoset në dizajn, në këndin e djathtë të kartolinës, po në dizajn, dhe quhet maksimum kartë. Është një tërsi e pamjes, me të cilën po ashtu mund të kryni një shërbim të letër komunikimit tuaj. Me daljen e pullës, del edhe zarfi ditës parë. Ja për shembull, plumi i lirë. Një bukurie e rallë, një plumi i bukur. Dhe zarfi ditës parë zakonisht bëhen 200-250, mbarësisht nga qarkullimet ose shitja e pullave. Kështu që për të pasë komplet një filatelist duhet me pasë edhe zarfin e ditës parë. Qofë se ka pulla emisioni blok, atëherë duhet me pasë edhe blokun. Për shembull, është pulla dhe bloku. Njëherit edhe të zarfi ditës parë, dhe zarfi ditës parë me pullë dhe zarfi ditës parë me blok. Kjo është zarfi ditës parë. Une e merëna edhe me e kom nga se cili emision një zarf të uthuar. Dhe me thonë, pulla e parë përfaqëson emisionin e mujit që ka dalë. A më nëshme nga spegu për shiku se që ka nënkuptan zarf i uthuar? Zarfi i uthuar, dhe të thëtë, në qofë se ju, i nisni një shokut, shoqes, mikut, ose një të njohrit ose një kolegës, një zarf është rëndësi se ti komunikon edhe me letër. Mirërisht tash shumë pak e heq po komunikohet me letër. Te filatelia është edhe maksima filia, punohen si mbas rasteve kartolinat, ku kartolina është shumë e përafërt me pullën. Sa më e vjetër tjetë kartolina është edhe më rëndësishme, në gjithët në balin. Po e zëmë ja këto që i komponu, e shifni këtu është pulla, pamja është shumë e përafërt, vulloset, duhet me qenë të lezushme data. Fem kështu pak të kam një? Po. Këto quen kartë maksimume. Këto kartolina e kombo vetë këtë për të pasë kartë maksimume, për shemëll kjo shkolla e parë në Stubull. Ja pamja e pullës është shumë e përafërt, se orënu godina, po është rindërtu, pulla është e përafërt, dhe data është shumë i lezushme e bukur, dhe të thotë që kjo kartë maksimum quhet shumë e rregullt. Pas përcaktimit të tematikës, publikohet konkursi publik për krijuesit dhe deri në përzgjedhjen e punimit më të mirë, emri i krijuesit nuk dihet, sepse për korreksime të mëdha çdo gjë punohet me shifra. Me keqardhje nuk është shumë numri i madh i krijuesve të ri apo aplikuesve në konkursin për pulla postare, gjë që na penalizon edhe në aspektin e përzgjedhjes së pamjeve vërtet më të arritura. Nuk mund ju them se ku që ndron shkaku, se në momentin kur ju aplikoni për pullë postare, ju nuk e jepni vetëm drejtën e përdorimit dhe nuk e shitni veprën tuaj, dhe rallë herë ndodh që enkas për pullë postare punohet të ndonjë dizajn. Janë përjashtimisht tematikat specifike, si Evropa që përcaktohet tema nga Evropa Cepti, por që aty ku janë fotografit, ne nuk e marim të drejten në fotografin originale, as në pikturë originale, por vetëm të drejten e përfshirjes në pullë postare që në një farë mënyre
është edhe kompliment, është edhe marketing për çdo krijues të jesh pjesë në pula postare dhe pjesë e historisë. Koleksionisti Faredin Kastrati tashmë ka krijuar edhe shoqatën e koleksionistëve të pullave postare dhe apelon tek prindërit që t'i mbështesin fëmijët e tyre që të merren me koleksionimin e pullave postare. Ata parimisht duhet të kenë vullnet e dëshirë se pulla nuk është e kushtueshme. Ju thash parës për zonë, një emision që kushton 2 euro, 3 euro, 2 euro e gjysë. Ose për të qenë koleksionist i Mirfield, duhet ble pullën, duhet ble zarfin e ditës parë, që është i rëndësishëm, në qofë se emisioni ka blok, duhet me pasë edhe blokun, atër e ka komplet atë emision. Po gjithat mi më ledhë këto, bojnë 6 euro, 5 euro e gjysht, 6 euro e gjysht, dhe thëtë një muj. Po dalin 2 djenë 3 ose 2 vajzat reja, me e pi një kafe, qa që i hargjojnë, masi, po në dite, e masi ore, ato kanë shku poshtë, se di që të them. Nërsa, 6-7 euro në muj, është një pasuni njëherë, një knasi që knaqësh matë pullën, një knasi se mëson nga jo pullë, për qëfar arsyje, ka atë pamje, knaqesh me to që dhe ta kesh për jetë edhe nesër mundet me trashëgu dikush. Për shembull me qenë koleksionist ose filatelist, nuk duhen mjetet kushtueshme, duhen një parë pinceta, mos me marrë me dorë pulla, se mundesh me dëmtu. Duhesh me parë një palë doreza të bardha, se dora dhe djersitet, po e preke mundet prapë me dëmtu. Po dhe është me lezu pullën, ka vene që janë shkronjat shumë të vogla, du është me pas një zmadhus. Do më thonë, jash zakonisht pak mjete, shumë pak kushtushme, po që janë dihmes për një filatelist. E me kohë, pastaj hapen apetitet, albumet, se në botë prodhohen albumet ndryshme, ka 5-6 firmat që kanë albumet mrekullueshme, po kohë mas kohës njerë t'ju forcu si koleksionist i pullës, mandej i rriten apetitet për me pas gjona matë kushtueshme, albume matë mira. Të koleksionist të ri nuk kemë aktualisht, i kemë disa ftesën nga institucionet arsimore, ku kolegët me shumë kënaqësi kanë prezentuar edhe historikun e filatelisë, edhe kënaqësinë apo të mirat benefitet që ka sjell të jesh koleksionues. Ka qenë mjaft interesim i madh i të rinjve tanë, sepse përmes kolektimit të pullave postare, ata zgjerojnë edhe miqësitë në vendet të ndryshme të botës, këmbimi kartolinave, letrave, njohurive për ndonjë vend, sepse në pullë postare prezentohen në bukurit, pasurit, dhe shumë gjëra mund të mësohen nga pulla postare. Prandaj edhe koleksionistët janë shumë persona pedanta, themi ashtu, me një shprehi të mirë pune, që si pas vlerësimit të edukatorve që kanë qenë bartës të aktivitetit, organizimit të aktivitetit, kanë ndikuar pozitivisht edhe në përgjithsinë ndaj punimit të detyrave të shtëpis, apo vetë librave, që mund të ndikonë që një fëmi të jetë ma i organizum, ma pedant të gjatë kryrjes të detyrave të shtëpis, mund të ketë një mundësi shtes interesimi për zgjerimin e horizontit, për njohjen fillimisht të vendit të vetë në detaje, e pastaj edhe vendeve të tjera dhe të krijon miqësi të madhe me moshatarët e tyre. Duhet të them që kryesisht filatelistët janë njerëz me kulturë të gjerë dhe ka çka të mësohet nga ata. Ju me siguri keni pas edhe kontaktin me njërin nga filatelistët tonë më të vjetër dhe keni mundur vetë të vlerësoni me sa dashuri dhe gjelozi i mban dhe kujdesit për koleksionet e ti.
Sa më e vjetër të jetë pula postare, aq më e madhe është vlera e saj. Kur flasin për aspektin e fitimprurës, për pozdijes, knaqësis, të njohurive dhe mitësive, pullat postare mund të arrin edhe një vlerë maramecë. Janë disa pulla postare të cilat janë të ralla në botë. Për shembull që kanë pasur ndonjë gabim gjatë shtypit. Dhe është një fluturake e potuar në USPS, postën amerikane, që ka qenë e rutulluar mrapsht. Vetëm pak sasi është nxjerrë dhe gabimisht është hudhë në qarkullim postar. Vlera atyre pullave është milionshe. Tani, nëse flasim për vlerën e pullës të cilën e vendos posta e Kosovës, ajo është ekskluzivisht sa kushton shërbimi postar, apo sa është vlera e nevojshme për inkasimin e tarifës postare. Pullat tona postare në tregun ndërkombëtar nuk e kanë atë vlerë, e kanë largë më të lartë. Disa herë me dhjetra, disa herë me ma shumë herë më të lartë. Sepse nuk janë sasi të mdhaja të pullave, janë raritet dhe koleksionistët nuk janë të gjithë që i grumbullojnë letrat në udhtim, po pullat të pastërta. Kështu që në botë posta e Kosovës ka një numër të vogël të pullave postare dhe asnjëherë nuk mund të jeni sigurt se pas disa vjetve cila do tjetë vlera e tyre. Kur flasim për koleksionist, ata do t'i ruajnë me gjelozi, po ka shumë të ri që kanë investuar në vendet të ndryshme të botës në koleksionit të pullave postare për një të ardhme më të sigurt, sepse vlera e pullës postare sa më e vjetër është më e lartë. Edhe pse filatelia e Kosovës është relativisht e re për nga veprimtaria, krahasuar me filatelit administrative postare në region, deri më tani ka arritur të ketë një fond të begatshëm të emisioneve të pullave postare që trajtojnë tematika të ndryshme nga historia, arti, sporti, flora, fauna, bukuritë natyrore e tjera.